Limani, faleminderit që je sot këtu me mua. Në 19 nëntor, në rrjetin e kinemave Imperial, do të shohim Kromin. Presim të shtypim publikun, publikun e lirë. Jemi gati një muaj pas premierës në Shqipëri. Pse janë këto metoda kështu? Domethënë, pse filmi nuk mund të ketë atëherë kur ka premierë të vazhdojë të qarkullojë normalisht në kinema? Nuk e kuptoj ndonjëherë këtë. Sepse nuk kanë hapësira të lira për shkak të filmave komercial që janë nuk premton shumë filmi shqiptar. Unë do të them një mendim sinqert, nuk premton shumë filmi shqiptar për biletat shumë të. Domethënë Kromi duhet prisë radhën e James Bondit. Po, pas agjenti 007. Domethënë nuk jetojmë në një botë edhe në një qytet ku njeriu do marr mundimin dhe do shkojë do ta gjej kineman atje ku është për të parë atë film që do të shofi, por e kemi si atëherë po ju përmend disa pasazhe nga filmat të vjetër shqiptar të kohës realizmit socialist ku thotë kalojnë anash reklamave të kinemas apo teatrit, ma dhe janë shkruar edhe nga shkrimtarë tanë të shquar këto gjëra dhe thonë, shofim këtë shfaqje që me çudel në rrugë. Po, me çudel në rrugë dhe sa afër janë për të shkuar ose jo. Ne shkojmë bëjmë një premierë në qytetin e Bulqizës, aty ku xhiruam, është bërë premiera në Kosovë. Duam të bëjmë një shfaqje në Burrel. Personalisht e mendoj si një obligim dhe një shumë human këtë gjë. Është e pamundur të pretendosh që bën një kinema sociale dhe ato njerëz në cilën ti qëndrove gjatë dhe krijove këtë gjë ose për cilëve more temën, ti jesh distancuar pastaj dhe të mos u japësh atë mundësi të paktën që të shohim film. Kinema sociale? Ma komento pak të lutem. Pikëpara kinema që trajton temat thellësisht njerëzore, marrëdhëniet përmjet një familje është, mendoj që është kinema më sociale që mund të bëjmë ne. Sepse kemi ndarë dhe nuk dim se ku fillon njëra dhe tjetër, duke menduar që ka vija. Në fakt nuk ka vija, i ato ti qarkullon në pistat shumë çuditshme. Pjesë e një problematike sociale që ne kalojmë. Katoi, busula, gaz, amnistia, krom, tituj, vetëm me një emër. Po, monotituj. Pse, çfarë janë? Nuk e di, mendoj që nuk mund të zgjat, gjithmonë duke patur frikën e vlerës së filmit. Mos po bëhet një manierë gati. Jo, po. Dhe me të ardhmen. Po, duke mendoj që duke dyshuar në vlerat gjithmonë të filmit, unë jam njëri që dyshoj gjithmonë edhe tek puna ime. Si thua, pastroj llogaritë. Është vlerësuar që dyshon. Po, pastroj llogaritë me titullin që në fillim. Pak a shumë, të jetë simbolik, të jetë metaforë, të jetë pak indiferent, të jetë joshës. Katoi, katër emigrant, ka përcejnë me këmbë kufirin, me vete ka një qenë, i cili është imbarsur, dhe pjell, klyshët e vetë, në Katoi në një greku, mjaftë e bukur. Një metaforë gjithjet e gjallë, një film që po ta shikosh një ekran të madh, të emocionon fort, siç më ka ndodhur mua pasi kam parë dy filmat e tu të shkurtë. Qëtë është e buqë në ojtë? E slëkë. Ishte një pjesë e jetës time, të më gjitha imigracion që unë kam kaluar, që s'ka qenë paka shumë kështu, po dhe që ka qenë kështu unë, kur kam ikur në 92-shin, kam e cërë 8 ditë rrugë në këmë, dhe kësa të më rria në një qytet në mes të Greqisë. Më thënë, po nuk ishte kjo që, sepse unë Katoin e kam krijuar 7 vjetë më vone kam shku të skenarin, po ta shofër sot, është të citoni dhe juve, është vërtet një, si një loje mbleme për gjithë emigracioni, ka i simbolik, dhe me ne shkuam, dhe vazhdojmë akoma të emigrojmë, dhe të lindim, dhe jetët të lindin,
në tokat të tjera, në njerëz që flasin një gjuhë tjetër, por që në mënyrën më humane janë një lloj si ne. Mbarsin dhe me ata që vinë. Absolutisht, ata që vinë mbarsin diçka, mbarsin jetë, mbarsin kultura, mbarsin gjëra, mirë po unë nuk e vura këtë djali, nuk është intelektual as student i mjekësisë. Siç ndodh shpesh, neve shkojmë në emigracion dhe shesim dhe tregojmë që jemi gjithë një popull intelektual që nuk e meritoni me emigracionin e tjerë e tjerë. Jo, ajo është një djalë i zakonshëm, nga i lagje është fare zakonshëm. Se thekson bujar, njëri i zakonshëm, personajet të zakonshëm, paka shumë kinemaja jote ka përsaktuar dhe atë shtresën me cilë ti meresh, me atë shtresë shoqërore që ti meresh. Nuk meresh as me elitën, madje as deri diku me klasën e mesme. Po sepse kam parë deri tani tmerrën në kinematografinë shqiptare ku përfaqësimi i elitës është bërë në mënyrë më të keqe, mendoj unë. Dhe nga ana tjetër një dallg shumë të madhe që mori shoqëria shqiptare pas 90-s nuk ishte eksaktësisht shtresa elitare, ishte shtresa e mesme. Ajo që goditet gjithmonë është shtresa e mesme. Ajo tek e cila besohet gjithmonë është shtresa e mesme, sepse është shtresa e cila mund të kalojë relativisht shumë kollaj në shtresën e sipërme apo të jetë shumë afër me shtresën e ulët. Kështu që kjo shtresë e mesme, e cila është më e madhja në fakt, më ka interesuar. Kam përshtypjen se një nga gjërat që e bën autentike kineman tënde është pikërisht përvoja personale në sensin e ambienteve dhe njerëzve që ti njeh më mirë, prej andej nga ti vjen. Dua të dija diçka për këtë. Më thënë nga vjen Bujar Alimani. Absolutisht unë vi po nga kaq njerëz të zakonshëm. Domethënë unë kam të dy prindet e mi kanë qenë punëtor. Unë nuk kam patur asnjëherë asnjë libër në shtëpi të trashëguar nga prindrit, asnjë. Nuk kam patur unë një kontakt në njerëzit me cilët më kanë rrethuar dhe me cilët unë jam rritur, një edukatë intelektuale. Ka qenë ajo edukatë njerëzish, për cilëve ne marrim fuqinë gjithmonë, kanë qenë kujtimet. Është një pjesë tjetër e memorjes, po kaq intelektuale që ata të lënë ty. Shpesh them me njerëzit që janë nga njëti qytet me mua dhe që përpiqen ta rrisin apo t'i rrisin vlerë, them ai nuk ka një qytet, domethënë nuk ka asnjë lloj vlere as urbanistike, as arkitekturore, asnjë gjë, por në trurin tim. Më thua për patosin. Për patosin, në trurin tim dhe në mendjen time gjithmonë është ndërtuar një lloj arkitekture tjetër, arkitektura e njerëzve që më rrethuan, e cila është vërtet perfekte. Vërtet perfekt. Me këtë mekanizëm unë paralelisht shkruaj gjithmonë, jetoj gjithmonë. Atëherë në këtë periudhë të formimit tënd kanë ekzistuar kinemat? Absolutisht kanë ekzistuar. Unë kam parë filmin e mbaj mend si tani Shpatarja e Verbër, një film kinez. Në kinema. Në kinema. Unë kisha shpinë shumë afër një kinemaje të vjetër, e cila më vonë u bë depo Zarzavatesh, perimesh, po ishte, domethënë janë bërë gjëra të tilla dhe në kohën e diktaturës, por përpara se ta bënte këtë depo Zarzavatesh, bëri pallatin e ri të kulturës, i cili kishte një kinema shumë moderne për atë kohë, shumë të mirë, dhe aty fillova të shoh filma të tjerë. Filmi shqiptar i parë që mbaj mend është Horizonte të hapura. Përveç Batutave me Robert Çamçakizin. Po, çfarë ruam prej filmit Viktor Gjikës? Çuditërisht më pëlqen. Një regjisor që ty të pëlqen? Absolutisht, po mbaj mend atë simbolikën ku ata të dy, Robert Ndërnika me një aktore tjetër të rinj në atë kohë, takoheshin, flisnin, shikonin dhe mbaj mend ato vinçat. Ishin disa vinça që dukesh sikur luani. Ky imazh më ka mbetur gjithmonë nga i film. Ishte kaq poetik. Dhe unë mendoj që në kineman realizm socialist gjenden pjesë të tilla brillante. Jam shumë dakord me ty. Ku autor tanë si domos ata që u edukuan jashtë Shqipërisë, në lindje, i kanë futur në veprat e tyre. Flasim për një film Bardezi, ku ai plan me ato vinçat që herer si qafa lejlekësh takohen, puthen me njëri tjetrin, ndahen, ulin kokën e tjerë e tjerë, për mua ishte një gjë shumë e mrekullueshme. Dhe orientimi yt pastaj vjen drejt pikturës? Po. Ndjek liceun? Pastaj ndjek liceun për pikturë me pedagog të mirë, me njerëz shumë skrupuloz në merrem mend dhe bënim pikturë dhe vizatim 8 orë në ditë, 4 orë vizatim, laps, 4 orë pikturë. E ka ushqyer ajo fleta e bardh ku ti vizaton, ku ti pikturon akuarel? Sidomos kuadrin tënd filmik. Absolutisht po. Në çfarë mënyrë? Sepse kinemaja pikë parë është kompozim në një kuadrat. Ti kompozon gjërat në një kuadrat, e po të shofësh edhe shpesh në filmat e mi
figura mbetet herëherë pa lëvizur. Mbetet si një telaje ku njerëzit apo gjërat lëvizin brenda, pra personazhi del, mund të mbetet bosh kuadri, unë nuk e ndjek atë, dhe ai rihyn sërish në kuadr. Po ndonjëherë mund të jetë tmerrësisht e shpejt, si te filmi Gaz. Sepse tema kondicionon, kushtëzon edhe formën. Ela gori mukhoro, ela khoro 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 torela. Ela gori buena, gori mukhoro khoro. Nuk mund pretendoja ta mbaj kamerën pa lëvizur sepse vet ritmi i brendshëm i personazheve i atij njeriu që përpiqet me thonjë me dhëm të mbajë të birin dhe vetveten gjallë në një qytet që pothuajse të ha për ditë, i papuni, i larguar, i shtyr nga opinioni njerëzve, nga vet nëna e djalit. Do më thëmë, vet a i ritëm nuk të lindet qetë që ti të mbash kamerë, për duhet të ndjekësh vazhdimisht nga mbra. Prindrit nuk kanë influencuar të këty, nuk i kanë diskutuar shijet apo zgjedhjet e tua? Për kundërse më kanë ndihmuar mjaft në... Edhe ekonomikisht, ke filmi parë katoj, në cilin është totalisht... Po, më than lekë. Unë doa të ndja që ku i ke gjithu barat për të realizuar filmin e parë? Më kanë ndihmuar 2000 tanë që janë Itali, vetë unë dhe një pjesë e konsiderueshme nga prindrit e mi. Personalisht, unë e kam zgjidhur duke qenë në emigracion, nuk jam mbajtur asnjëherë, nuk kam jetuar asnjëherë nga filmi. Por ka qenë në rrugë shumë e mundimshme imja, në filmat e parë, në filmat e shkurtër, nuk të njefë s'kush, jene i vënd të kuaj. Gjafi vishu shpejt. Më duke të se uftofë. Qëpar te? Ha? Më supenove? Për bëthën tënde u zhura ma të tjetin që parë. Shkarovat. Të qërë do bësh? Do vish me ne apo do i kësh me atë ti? Mos e që kokën, për 3-4 janë të kapër ata. Ore i to, se së të pjota, të prejtë njëri janë dhe ty? Se di, kam një adres. Adres? Ore njëri, a ke njëri të presë atije? Se di, më basë. Shiko i to, po nuk patë njëri janë dhej, është e kotë. Dhe ata poshtë të njëhon, nuk të fusë me kolloj brënda. Unë përvete kam qënë tërherë. Nuk i një greket i to. Mund të gjejmë shumë lidhje nga njëri film të këtjetri, por dua të di prej teje çfarë i lidh filmat e tu. Po të vëmëre për shumë, do të thosha një gjë që nuk e di sa bie tre. Ngjyra për shumë. Ka një ngjyrë filmat e mi. Do më thënë mund të ketë një ngjyrë mjalti në të tërë, mund të ketë një okrë, që mund të jetë e ngrota. Planet. Jo shpesh të lëvizshme. Lopët janë plot. Si kur njeri për nesh delte me shi qumsht. Të talon. Ku tënë me shko, më i vajzë? Në përshpia, me furgon. Paksi e dialogve. Unë japë shumë më fuqi i margjit se sa fjales. Mendoj që njerëzit që kanë probleme, flasin pak. Dhe kini ma e trajton njerës me probleme. Njerës që kanë një problem, jo në kuptimin mendorë, por njerës që kanë një problem një halë, një jetë në tyre, ose mes tyre. Më dhe shkas për të theluar pak më tej këtë gjë, tek Gaz është një fëmijë autik. E një të papuni. E një të papuni, një familje të divorcuar, dhe vinë tek Romi në vitin 2015 një nën dërgjiku autike ndaj botës. Po, është vërtet. Ja një lidhje. Këto kanë ndodhur instinktivisht. Apo nuk ka. Në versionin e parë të Krom nëna ka folur. Çuditërisht unë pastaj ja heq fjalën. Nuk e di se çka ka ndodhur, por mendova që do të ishte shumë interesante një nën që nuk flet.
unë vendosat të bëj një univers brënda që në fillim. Kjo ka qenë totalisht logike që ajo nuk ka nevoj për botën. Ajo ka kryuar këndin e saj, ambientin e saj, po ju kujtoj akoma dhe kur vjen mësusja që s'jelë të birin, është si të hy në një zonë të ndaluar, në një zonë të minuar. Dhe është një lloj si një përballje mes dy kafshësh. Është një heshtje, është një pauzë ku njëra kafshë detyrohet të lëj vendin që ka zaptuar, që ka hyrë me patë drejt të Zotit ose të zonjës. Po në thelb dy personazhet e mi, është një dashuri aty e ngujuar, të cilëve aty u mjafton. Është mendoj që është nga gjërat e mira të filmit, ajo që ata të dy dashurohen dhe janë aty. Domethënë dhe ai i kthyer nga Gjermania që nuk i intereson shumë bota përreth, nuk i intereson. Duket sikur ai emigranti që është vërtitur më përpara në filmat e tu tani është kthyer. Absolutisht, është një lloj kthimi. Vazhdimi i një karakteri. Në shtëpi, në këtë kuptim filmat e mi mund të kenë një lloj peri, një lloj filli që i lidh me detaje shumë të pazë, shumë të pathirura. Në krahasim me Amnistin tek Rom më duket një eksplorim më i detajuar i ndjenjave njerëzore. Tek djali 15 vjeçar në këtë rast i xhelozis ndaj nënës, më pëlqen mjaft skena ku ai i duket që nëna e vet kutërbon. Ai nuk e duron dot parfumin tjetër. Pjenë në rekeqe. Parfumit? Ëndra e parë erotike, më duket një eksperimentim të fusësh, ose më sakt transin, erotik, të një fëmije që po rritet. Është një vijë që ti nuk e di se ku ndahet erotika, seksi, orgazma, apo ëndra, apo është thjesht një ëndër i ti, thjesht një imazh i ti, dhe u zgjua nga gjumi. Mirë po, çështja është që te Krom vërtet, te Amnistia kam qenë më i përgjithshëm. Ajsa mund të jem më i përgjithshëm. Por, sepse s'mund të jetë përgjithshme një skenë ku një grua bën dashuri. Por e kam lënë bruto ashtu si që janë në karige për balë fëmive, do më thënë. E doja shumë atë skenë që ti ishte egzaktisht ashtu, sepse shoku i madhë që ata pësojnë është shumë të tronditës të jenë aty. Se sa unë ta montoja, do më thënë, më kuptoni drejtë, kjo s'ka të bëj me preferenca, se sa me natyre njerëzore që egzistonë në çdo shoqëri. Kështu që nuk e kam, nuk guxoj shumë ti prek gjërat. Vazhdimisht edhe në ato që shkruaj, nuk tentoj shpesh të jetë një shall personazhit, por tentoj që ta lë ashtu, domethënë. Është vështrimi i të vërtetës dhe trupi nuk mund të jetë i vërtet nëse nuk është. Ai mendon ti, ai parashikon ti këto detaje edhe në skenar, siç mund të jetë skena e kandidatit për baba dhe e këtij djali i cili përgjon me sy. Ti shkruan që personazhet lyejnë një dritare, këmbejnë fuçat me njëri tjetrin. Kjo është skena, do po ta marrë dikush ta lexojë tot çfarë ka këtu. Mënyra se si ti e ndërton, si i vendos në dritare, si i vendos te drita, ose po ty është pak më thellë, pse është, them shpesh pse është dritare dhe nuk është mur, nuk janë kangjella, nuk është një portë, por është një dritare. Plani është i palëvizur. Dhe ata të dy vetëm japin e marrin në heshtje me fuçat, ato kryqëzohen një lloj si në një lëvizje koreografike. Buri është i pavëmendshëm shumë dhe djali është ai që heton, pothuajse, heton. Domethënë, është unë nuk mund të flas më shumë se kaj. Shpesh për mua kjo skenë është. Përse ne duhet të shohim gati, nuk e di sa minuta është, por është një skenë e gjatë, kamera është e palëvizshme, ndrimin e karrigeve. Po, është ndrimi i pushteteve. Ne përballemi që në fillim të filmit, ajo është skena e tretë. Pasi nëna i godet i qëllon, ku ata ndrojnë kariget. A i s'jel kariget të reja dhe merë kariget të vjetër. Është s'jel e një pushteti të ri. Edhe e shoqyruar edhe me batutën e Kasemit, janë të reaqme, apo jo? Janë të reaqme? U them shpesh dhe në gjirim, edhe kërë më propozojnë drejtori fotografisë në njerë që të bëjmë një plan dhe them jo. Ju nuk e keni kuptuar të oma. Dhe të Ju du të kuptoni që unë po bëj një kinemat të tilë. Është e tilë. Unë e di shumë mirë atë që mund të futim me planet vogla, mund të shoqërojmë, por ne të tregojmë diçka me këtë. Darka, trujeza, vakti, ingrënjes.
Përse bujar është i pranishëm? Te amnistia, po, te kromi? Po, është vërtet, edhe sot që ditërisht. Ashtu si kur sështë detaj, do t'i këthejmë tryezës, si që është detaj i mungesës e babajt. Një baba vazhdimisht i munguar. Shpesher këthejmë në filmat e midi, të katoj nuk kemi baba, i përshëndet vetëm me nënën. Te busula një baba që nuk del dot. Ingujuar. Ingujuar, dhe nuk e dipse kjo mani me... Pse janë pasiv me shkujt në filmat e tu, Bujar? Nuk e di. Nuk janë edhe të hutuar pak, po këtë i bën edhe më shumë, mendoj që i bën më shumë erotik. I bën, kur janë të hutuar, i bën më shumë të dashur, i bën më shumë erotik. Për shkuptim ka erotikat e këty, se përna e si janë një këndvështrim tjetër, Dani? Po, absolutisht, po, absolutisht, po. Janë të mirë, janë të... Gjithmonë njëri që hutohet, është naiv, është i padëmshëm. Është i padëmshëm. Kujtoj kur Klodiana Keco tek sa i mbush lëngun me ato barat për nënën, ajo e shtyn, domethënë, edhe ai përmendet. Njerëzit qeshin kur i shohin. Po mendoj që në jetën tonë humori është i pakët, edhe njerëzit që kanë humor janë mendoj që janë shumë të pastër. Ti rikthehem tash ti tryezës, që that juve dhe më pyetë pak më përpara. Do të vjen sërish kjo edhe nga familja ime. Pa ardhur dhe mi fundit ne nuk fillonim të hanim asnjëherë. Nuk e di pse, kjo edhe ka mbetur vazhdimisht. Më pëlqen edhe ndjesia e kornizimit të një familje. Nuk shtyem tek mizeria. Nuk shtyem tek e paraqitura se s'bën e diçka që është shumë egzotike. Por janë njerëz që mund të ishin fare kollaj edhe në Francë edhe në Itali. Ajo që të doja ta shija më me forcë Bujar te Kromi është artikulimi e folura, duke qenë se kemi një nën e cila artikulim ka fizikun, ka gjestet. Ashtu, do doja tek 15 vjeçari Fredion Ruçi. Mm-hmm. Po, mendoj që ne kemi patur disa vështirësi, personalisht kam patur disa vështirësi, sepse duke gjetur një personazh të zonës, ti merë përsi për gjithë peshën dhe rëndese. Merë dhe taksën për ta paguar, cila është kjo taksi, ajo është indikuar shumë nga e folura, e asaj zone, cila është tetë e vështirë. Kur jepim skenarin për ta lexuar, duke sikur flisë një gjuhë të huaj. Domethënë ishte kaq, duke sikur edhe anatomia duhet të ndërtonte një sistem tjetër për ta thënë edhe për ta folur. Domethënë ndoshta mund të jenë nga gjërat e pa dhëna mirë në film. Mirë po siç më thot një moment Diopia që kjo mund ta bëjë dhe personazhi. Ju kujtoj skenën kur ai kthehet nga shkolla, as përshëndet, heq xhupin, heq çantën, përveç mëngën dhe fillon punon. Domethënë është një territor i tij të cilën Fredioni vet si natyrë kishte shumë, sepse ai ka punuar vet. Ka punuar mjaft, nuk i kishte problem, nuk ishte një djalë i që s'kishte punuar ndonjëherë dhe do të vështirësoj të ulej, të ndërtonte, të godisë. Ka diçka që më tërheq në gjithë të aventurë tënde shumë të rrezikshme me kineman. Është fakti që ti zhvendosesh edhe në jetën tënde, edhe në kineman tënde, ti zhvendosesh vazhdimisht. Ti nga Greqia shkon në Amerikë, më nga Amerika vjen të bësh filma në Shqipëri. Mm-hmm. Më thënë, ke një jetë jo të qetë. Po, në përgjithësi mendoj që ky ishte fati, që dua filmin dhe që vi këtu, është që dua gjuhën time shumë. Është që pasuron dhe këndvështrimet e tua kjo. Absolutisht, po përpos kësaj, domethënë, ti vjeni i mbartur. Me gjithë këto kultura dhe vetë lëvizja është një kulturë më vete. Njërkezit janë njerëz nga që janë multikultural, shumë, kanë ardhë nga gjithë vëndet, janë shumë të prirur drejt kulturave të tyre, drejt personajëve dhe erojnëve, karaktereve në kinematografi që vinë edhe nga vëndet të tyre. Dhe kjo s'ka se si të mos si alergjizorët e këtyre vëndeve që shkojnë në New York për t'i bërë këto filma, që e kanë shumë të vështirë ti imitojnë atë kinema komercial amerikan. Rrugën për në New York ta ka hapur pikërisht një film apo jo? Amnistia. Unë punova për filmi punoi për mua. U shfaq në MoMA me njerëz që mbaj mend si tani. Për mua ai ishte një çmim më i madh ndonjëherë sepse në dy projeksionet edhe në shesh në tapet ishin ulur njerëz që shihnin. Ishte një gjë jashtëzakonshme. Kam përshtypjen që po shkon drejt një kinemaje që po merret me njeriu. Jo me atë çfarë ndodh jashtë. Jo me papunësin, jo me burin që i lë parat në lojrat e fatit. Mm-hmm. Diçka që na vjen tek amnistia, po që nuk e shohim. Po, është një cikël që unë ndihem shumë krenar, që sa po vite po mbyllem, sa po vite po centrohem tek njeriu dhe tek dramat, sepse dramën njeriu e merr me vete. Do me thënë, edhe dramën që ndodh jashtë,
ti vjen në shtëpi dhe sjell gjithë ngarkesën, ose nuk e sjell, dhe kjo mund të jetë interesante, fsheja e dramës si jashtme, dhe kjo sjell problematikën, nuk e di deri tani, ndoshta tek amnistia e kam prekur, pak më shumë është gënjeshtra, është e rremja, ne jemi, ne vim, shkojmë një familje, jetojmë, por ne mbartim të tjera gjëra. Maska. Nga të maska, nga to që duam të themi. Në lloj teatri brenda shtëpisë. Kjo më intereson më shumë tepër. Mungesa e vërtetës që ka qenë shkaku i gjithë këqijave, shkaku i shpërbërjes së familjes. Familja nuk është shpërbër vetëm kur njëri pjesëtar i saj jeton diku dhe tjetri diku tjetër. Kur gjithë jetojnë së bashku dhe nuk kanë asnjë lidhje mes tyre. Ktu është çarje shumë e madhe. Dhe mua më intereson pikërisht këto çarje sismike. Diçka më përmende për ato shenja poetike që ke pëlqyer në kineman ton të traditës, po nga kinemaja e re. Po e quajm e re për shkak të konvencionit, domethënë kohor që e viteve 2000 e këtij. Unë do të çoja dy filma, të cilët vërtet më kanë pëlqyer. Më kanë pëlqyer si gjëra të cilat ndryshojnë rrugë, të cilët janë si pikë atë që unë për më të shpesh në mos kthesa, apo si pika referimi në cilat ne duhet të qëndrojmë të mendojmë fort. Dhe duhet t'i suportojmë, mendoj, këta autorë të cilët ofrojnë një kinema ndrysh edhe rrugë të reja. Si që është filmi Bota, Iris Elezit dhe Tomas Logoreci, dhe filmi Farmakon i Joni Shanajt. Unë shofë mënyra gjirimi ndryshe, që nga konceptimi i karaktereve, që nga mardhënët e tyre, nuk është qështja se ku e vendos kamera, nuk është mënyrë gjirimi vetëm kamera. Në ratë parë është koncepti mbi filmin, dhe këto dy filma kanë një koncept mbi kinematografinë. Mendoj që janë njerëz që kanë menduar për të bërë një kinematografi autor. Dhe kjo është shumë për të përgëzuar. Megjithatë është pak apo jo? Sigurisht që është pak. Sigurisht që duhet të vinë, dhe unë shpresoj shumë që të vinë të rinj që mbarojnë shkollat, qoftë Akademinë Marubi, qoftë shkollën e filmit tek Akademia e Arteve. Duhet të vinë forma dhe pedagogët duhet të nxisin mendimin ndryshe, duhet të nxisin jo atë që ata u diktojnë sipas mendësisë së tyre dhe bërjes së tyre film, po sipas lirisë e cila duhet të superojë në një autor. Liria që unë bëj një film, sepse unë mendoj kështu. Mujera, unë të falenderoj shumë. Unë të falenderoj.